Mirëmbrëma gjithve, jemi live nga apartamenti 2XL. Unë jam Blerta Tafani, produksioni më ka zgjedhur mua sonte për të urdhëruar banorët në apartamentin ku të qeshurat janë pa fund. Siglen. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në apartamentin 2XL, spektakli vetëm i humorit pa skenar, ku aktorët në skenë improvizojnë gjithçka. Sidoqoftë, ata kanë nevojë për një rrethana apo situatë fillestare dhe udhëzime për mbarvajtjen e numrit. Unë ju ftoj ta shijoni humorin më të shëndetshëm të momentit në situatat më të pabesueshme. Ju uroj shikim të këndshëm. Zonja dhe zotrinj, përpara jush Julian Deda. Mirëmbrëma, Julie. Mirëmbrëma. Blerta? Po? E doj duar të rukitje për ty? Një të veçant, fort. U pa puna. Jeni shumë të mirë të gjithë, ti e më i miri. Kam një porosi për qunat. Dakor, qunat? Julie... Pse sulesh për të keqen? Zdo, priasa! Juli, je gati, Juli? Je shumë i karikuar sot, je gati? Jam i karikuar se ishën priz. Do të shojmë tani. Si bëjnë humor këto folësit e lajmeve? Visjan, ke pritur skontot dhe ke blerë një gjaket që e ke pasur fiksim. Urdo, hyrë, po, urdo! Juli, gëzimi tjetëri nuk është domos doshmërishte dhe gëzimi. Oh, what's up? Yeah, come on, baby. Ça? Come on, baby. Homer plak. Mugë? Me ty më plak, nuk e vore ndryshimin e? Ç'është po këtu nomi zi? Oh, je qef. Hajde. Jo mor burr, jo mor burr. Nuk e shikon, është tepër i dukshëm plak ndryshimi. Woo, baby. Yeah. Wow. Ke kaluin birin plak? Jo mor. Ça ka më, ke ka vlotë, ç'ke bë? Se vore mor burr, është tepër i dukshëm po them. E gjete? E, qa është ajo mërë? Kush mërë? Qa është ajo mërë debil? Kush mërë? Qa është kjo bluzë shumë mërë debil? A, bluza, mirë mërë bluzë, po se kam për bluzën mërë. O, Julian, qa ke bërë në i gjokë? A, mërë veshë e kapa. E ke bërë për e të parë mërëm? Si ishte? Êshtë thjeshtë se unë e kam harruen e parë. Êshtë më shumë se kaqë, plak. Êshtë më Yeah! E kam shëve në pëtru. E kam shëve në pëtru dhe më mëri rëmi refa. Ua! Të futëm, utëm! Jo, për gjaketën e kemo? Po, për gjaketën më bu! Ek zofsh, sa e kape? A të pëlqen, plek? Sa e kape? E, o plek, du kishtë rënë sy sa hyra më burë? Po, së më rënë sy, pra se e ti që i shkëlqen, plek, pra ndaj nuk... Se plek e kape më ofertë... Po, e ke tre fare, e ke bejë... Sa i hoqa etiketën më burë? 400 euro e mora. 400 euro? E, po, ofertë të burë. Ok, ek zofsh, qatë tëmë. Se ma Po për ma suhë shumë, plek. Ta kështë e kapë me 300 euro, plek, për zotën. Kam unë i shokun tim që shetë 300 euro këtë gjithë. Eja, kam unë si, unë e bleva të shi, plek, 400 euro, ishte më ofertë. Që e që kapë, unë për sësësh kjo, shiko, së mund tjetë 400 euro me 2 jaka, shiko. Po, është vetë stili ri, më kanë dalë motë të shimo. Kanë dalë motë me 2 jaka, së kanë kuqon jakate, bëjnë 2 jaka me një gjeket. O, Julian... Një, me 300 euro më të shekap, së shpërbër. A kamon si të shpikur... O, ti e këzof qëndësi ka, sa... Po, qëndësi ka, më burë... Po, ti po ma prish qefin... Falë, këtë drejt, këtë, më të shekap me 300 euro. E mora më oferë, plak, ishte 680 euro, prita 4 mujë që t'ule, i ka e mora direkt, plak, është super më... Ka qenë 680, e ke kap me ofert 400. I shoku i me ka mërë me 600 më burë? Po, me kërri mërë, blo. O, plak, me 300 euro e ka i shoku i me shet, plak, ka buti qëhe. Buti qëhe i shoku im dhe e shet. Qaj të thonë, më burë? Nese, ti ta këzosh, plak. Më suvrit, po le qa themi nese, shqiptarë më buta lejt, ne du me... Supim, se me atë pjatin dherën gjërave, ama të shmime t'i njojnë mirë.
Ta kështë e marrë 300. Ne, se, ne, mora të shimë. Nuk, nuk kanë si, exact. Hama, qa bëni, se janë? Mirë. Mirë. Jullë, hama. Supo, mirë, qa bërë? Qa bëhet? Urdo? Qa ka? Ha? Qa ka mo? Qa ndojnë gjithë të re? Qa keni? Qa keni bërë? O, cupë. Cupë, qa bërë, cupë, mirë? Mirë, mo? Gjerat kuptohen vetësh, s'ka në filozofi. Kush ka rob me shije e kupton, s'ka nevojë pse më bëv të këtë. Çka kemo, që co, çka kemo vision në bash. Çike këto që thua, mo, çka thua? A pyete për trejat me vajzë? Po mo pyeta, çfarë kanë gjë të re? Një njerëj me shije e vlerëson gjën e re. E vlerëson vëlla. Ah, po ti paske vlerë xhaket, more. Po çirçë. Çirçë e futre. Takzosh, takzosh, takzosh. Faleminderit. T'pëlqen? Sa e more? Ë? Sa e more? E mora mirë, më thon drejtën. E mora shumë mirë, është model çik i vjetër. Kurs si 2017-s, domethënë. Ka javë gjysë që ka dalë. Jo, mo, jo, se vetë kot tash ishi 2015-s ky. Ky ka 2 vjet që ka dalë. Kush më? Po po ja shakami ky. Okej, okej, dakor. Dhe sa e ke sa e more? Sa e ke bler? Kët këtë. Ah. Hop. Hop. Këtë këtë kam kap mirë me thonë drejten. Sa më sa? Ke 300 euro që kam kap. Qyqa, 300, po, po. Sa e ke marrë më 300 euro? Po të pjesë seriosisht sa e ke marrë më se, më së talë. 300 euro? 300 euro pra, bëra, nese, 300 euro ishtë qmimin filestar. E pyta, o plak, ma leqin si jam aktor, dal televizor, e uli 250. Jo, mo visian, jo, a jem të rezima, po, me të futru kjo ma betë, more. Me e kam parë 180 euro dhe llogarit për para 2 vitesh, 180 euro. Duhet të ohem. O Julia, më e kam parë 180 euro. Na lini të jetoj, ma ka mundsi na lini të jetoj. Ore dakor, ti jeto. Ore dakor, ti jeto. Un vetë kam parë 180 euro para 2 vitesh, Vision. Ti çfarë duket di? Si e paske pas? Si e ka pa? Si e ka pa? Si e ka pa? Po po eksagjero shumë më burr. Po jo, jo. Andrea, Vision është shtallur dikur me ty për një palë kus me maj. Sot të rastin t'ja kthesh. Hamo, jinim... E, Ndreci, që bëm? Jinim mbledhur për letra edhe s'na thoni. Ndreci, jo ma. Jemi mbledhur për letra higjienike. Jo ma, jo. Jemi mbledhur për letra, ama. Për çaj, Ndreci, po flasim për modën, për modën. Për modën, po... Po. E, me, ku merë vesh nga modë atje, po ka... Po, e, o, legen, ke mbledhur gjaketo, pra ndaj po flasim këta për modën. Po ta gëzosh e ke të njesh e ke... Rofsh, për qenë, po që merë vesh nga modë atje, pop. Je njësh, a pëlqen? E bukur është, e bukur është, e bukur. E bukur është. Po çfarë kur e ke bler? E ke bler tani këtë? Po kam. E kam pas, me thon drejtën. E ke pasur? Para një 2 vjetësh e bleva, se në 2015 ka dalë si xhaketë, e kupton? Po mirë, mos shkaj, mos. Edhe ka qenë shtret fillim, po unë me 150 euro kom kap. 150 euro me ofertë po. Me ofertë, po çfarë? Ka minuta me jashtë kështu, mesazhe gjen. Më ju lipsej qesh, më ju lipsej qa O plak, është robë mërë, është robë, është robë, është robë, o plak. Shiko, hajte në erë në botë, mos rinu një fluturo në apsirë. Pse, qarë ka më visja, së pëtë marë? Po ku merë vesh nga modë atje, për të me dhe leksioni mu të shiu botë gjithë ekspertë. Shiko, në dëgjo tani se është dhe Juli, mos dëgjoj se pas taj e mbanë kësu. Unë nga moda nuk mund marë vesh, po të pak të më përçmime nuk ma fut njeri. E ke parasysh se, para 2 vjetës këtë modelin, e kam parë 130 euro me gjithë pantalona, jepnin dhe një papion, ose kullar o falja. O qërdhimbje këtu! Falë, qa problemi ke? Kena i gjo personale me mu? A kena i problem me mu personal? Po jo më rënë erda për letrat personale, po ta kam futur pak në të shmim, po them! Jo se kam berë në një gjithë keqet. Ta kam futur në të shmim, së të kam dhe dhe pantolonat, me gjithë papion. Qa ka përqesh? Përqesh? Më bërë, Tani një sekundë, po tallni. Ma bëni një injek kështu se 400 euro. 400 euro more? Shiko, mund ma fus. Mund ma fusin mua se Elbete nga Erseka, po ty verior nga Puka. Të ta fusim. Po
s'ma kanë fut mër, o plak, e kam morë me ulje 400 euro se do t'a vras për narin që ma ka shish. Do t'a vras për narin që ma ka shish. O do t'a djek këtë gjaket, po më rom shpije. Bije, o buri dhe o dhe. Egi, Visianin gjithmonë në shtalur me profesionin. Sa gjo, 130. Oma, ce am bëhet? Mirë plak? Rima. Shumë interesantë këtë gjaketa. Mas më qmen! 400 euro e ka morë plak, para parkisht! 400 euro, ma kanë fut! Pastaj shkova e mora 250 euro, ma futin prëp! Pastaj, shkova e mora 130 euro, ma kanë futit futbet ma dhe masene. Masene e mora pa let dhe ma kanë fut sa kraut bashkë me komën, bashkë. Dakor dhe? Plak. O Visian, a je mirë më plak me gjithë të futbet? Nuk e kam fare i den që apë ndodhë thu, vla. A e ke parasysh ku punoj unë, vla? E kam parasysh, më përmë është me funeralje. He! Qa kjetës? Ta shim gjovlajnë të atë, ke funeralet, te funeralet, pare po të shumë për gjaketën ku e kam pa. Njerëzit, kur i fusin arkivoll, lale, i blejnë gjaketat shtrejnëta. Kur i fusin varë pasaj, ja eqin këto të shpis, edhe i shesin ke tregu se kanë bezdit, do më dhe një mos ta fusin varë me gjaketat shtrejnëta. Dhe këtë gjaketën, tate! Ja kam dhonë në asaj këtë dyqani, që ta pas ka fut ty, a kupton? Ka i qkisha unë plak, po ty ta gëzosh më zemër. O ti rovë shumë plak! E ka pas vesh i biznesmen lullesh këtë, ka qenj një, ka pas biznese privatej. Super burë, e kam edhe mamë. Gjynov që i vdish plako, 96 vjeq ishte. A e më zhytja. Po ti ato patalonat, ku, se ku ti kam pa? U qyqa. Dreci. He, unë dreci. Jo. Sa i ka marrë që nga e seka. Jo, më sërë që di. Jam prodhi merseke. Më sërë që di, tja kishë pa ne të vdek, mi plak, se gjasi kur ka dalë kapalë, për vete. Edhe këto qarqafët, se ku i kam pa plak. U, qyqa. Qarqafët të shvistore, po. Qyqa. Se plak. I kam pa atje pra ku për thosha qëpar. Me vërte? I përdojnë... Te jeti vend me gjaketin atje? Do vëdhen gjaketa këti, patalonat e atje dhe qarqafët këtu lale që i kam nuk di që atë them. Unë pas kam shtuar do me zënë që kam irë. A edhe ato këpust të tuja se... Amo ti idiot. Po këtë pun kam unë. Ma thonë drejtë, më falë, kur vdi gjysh janë duke të sigur i kam pak të recipeta të mëjtë. O, që të ati? O, s'ka mund t'i orti? Ej, ore Visian! A ka mund t'i mlerat? Prapa një një gjithë fare?